Të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar pjesëmarrës, ju faleminderit shumë që keni gjetë kohën me ardhë sot në këtë inaugurim. Pra, jemi këtu në kompleksin qeveritar Prishtina e Re, ku jemi duke inauguru një objekt të ri për institucionet shtetërore me sipërfaqe prej 4682 metra katror. Ky objekt, pra, i plotëson të gjitha standardet, është një objekt modern për të realizu funksionet e administratës dhe institucioneve shtetërore, edhe, domethonë, ajo përmban hapësira të ndryshme, të hapura, të mbyllura, salla të takimeve, zyre, po ashtu edhe hapësira për arkiv dhe hapësirë mbështetëse teknike. Objekti ka 5 nivele, domethonë, duke përfshi bodrumin, pjesën përdhes dhe 3 kate. Është, siç e ceka, sipërfaqja totale prej 4682 metrash katror dhe parashihet që t'i akomodoj diku rreth 150 zyrtar të shtetit. Investimi total që është bërë në këtë ndërtesë është rreth 1.8 milion euro. Ministria e Digjitalizimit dhe Administratës Publike, në kuadër të përgjegjësive të saj, e ka edhe pjesën e reformës së administratës publike, edhe një prej hapave të reformës tonë është që të sigurohemi që administrata publike është një punëdhënës atraktiv, pra që i tërheq profesionistët, të rinjt edhe të rejat, të vinë edhe të punojnë, të angazhohen në shërbimin civil dhe të kontribuojnë në zhvillimin e shtetit. Një prej elementeve që e bën qeverinë, gjithsesi administratën tonë punëdhënës atraktiv, janë edhe hapësirat. Pra, përmes ndërtimit të këtyre hapësirave na ofrojmë kushte adekuate për punë për institucionet tona shtetërore. Kjo është në suaza përsëri të përgjegjësive të ministrisë tonë, e cila e ka dhe pjesën e ndërtimit dhe menaxhimit të ndërtesave qeveritare. Përndryshe, kompleksi qeveritar Prishtina e Re është një hapësirë prej 4.5 hektarëve, ku parashihen të ndërtohen gjithsej 11 ndërtesa. Sipërfaqja totale e këtyre ndërtesave, pra sipërfaqja e punës që do të krijohet përmes këtyre ndërtesave është diku rreth 45.000 metra katror, edhe parashihet që kur përfundoj tërë kompleksi, domethonë do t'i akomodoj diku rreth 1800 zyrtar të shtetit. Prej këtyre 11 ndërtesave, 3 ndërtesa tashmë janë përfunduar edhe funksionale. Kjo është ndërtesa e tretë që po bëhet funksionale, e pastaj plani është që gjatë këtij viti deri në fund të muajit gusht parashihen që edhe 3 ndërtesa të tjera të përfundohen. Tash, na kemi kërkesa të mëdha për institucioneve, meqenëse ne menaxhojmë kërkesa që vijnë për institucioneve për hapësira, edhe natyrisht një prej kërkesave na ka ardhur edhe prej agjencisë për mbrojtjen e informacionit të klasifikuar, e cila është një agjenci relativisht e re, e formuar në vitin 2023, një agjenci shumë e rëndësishme për sigurinë e shtetit tonë, edhe deri më tani kanë qenë në hapësira të përkohshme. Prandaj edhe një pjesë e hapësirave të objektit këtu ju janë dhënë në shfrytëzim amikut, edhe këtu e kemi edhe drejtorin e amikut, zotin Emin Hoxhaj, që ja kisha dhënë edhe atij fjalën të thotë diçka prej anës tij. Të jem shumë shkurt, fillimisht për shfrytëzoj rastin të falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë vendim që e keni marrë për akomodimin e amikut në këto hapësira. Është shumë e rëndësishme që zyrtarët e amikut të jenë në hapësira të sigurta, ku ruhet dhe administrohet informacioni i klasifikuar në mënyrë të sigurt dhe t'i përgjigjem kërkesave tona ligjore në raport me mbrojtjen, qarkullimin dhe administrimin e informacionit të klasifikuar. Po ashtu edhe në raport me ndërkombëtar, domethënë partnerët tonë ndërkombëtar, ku veç se kemi fillu disa iniciativa për arritjen e marrëveshjes së përgjithshme të sigurisë. Edhe një herë faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve drejtore. Urime edhe shpresoj që do ta shfrytëzojmë në mënyrë më të mirë të mundshme, natyrisht që ta shtyjmë përpara shtetin tonë dhe institucionet tona. Edhe një herë faleminderit shumë. Faleminderit.